Kjo është e para pranverë për aurën, e ndjen festën dhe hapat e vegjël lihedh e buzëqeshur krah gjysheve. Në Tiranë, ardhjes së stinës së re u gëzuan më tepër fëmijët. E pritën ditën e verës me këngë e lojra argëtuese. Gëzuar ditën e verës, një vetë të mbarë për të gjithë. I gjithë bulevardi, dëshmorët e kombit të martën ishte në dispozicion të atyre që dolën të shijonin festimet dhe diellin e ngrohtë. Miranda, kafen e partë të kësaj pranvere, e piu ulur në lulishtën e qendrës bashkë me mbesën. Tregon se më parë kështu e festonin ditën e verës, në mes të natyrës. Të mblidhshim lule dele me nonën, i bëshim kurora, anë ju veshim që ke kokat, është dilshim ke liqeni, shtrojshim i badanije. Të më dhenjë thonë se i kanë ruajtur traditat edhe pse kohrat kanë ndryshuar. Ballokumet, byreku me lakra e verorët vjojnë ti përgatisin në shtëpi. Kemi ruajtur gjitha traditat që kanë qenë për festën e verës dhe vazhdojmë edhe të kopjojmë në qik nga ato të minat e zonave tjera. Shumë mbushën kryeqytetin për të festuar, të tjerë dolën për të fituar të ardhura. Xhemilia ka mbi 2 muaj që punon për këto verore. Ja, nuk shiten gjitha me natë i birë, i majmë pra për vitin tjetër, që më bon? Del çdo ditë vere pasi ka nevoj për të ardhura. Dunë ka la mëjtë bu, për i copë bu, për i ta. Familia Xhepa për këtë ditë ka përgatitur afro 2000 copë ballokume. Ëmbëlsira simbole pranverës këtë vit kushtoi më shumë. Sot 1500. Ditën a thuar se cili është sekreti për një ballokume të mirë, të shishme? Gjërat e freskëta, vezat e gjalpi, te kemi si tradit më të shumët edhe nga nevoja, normal. Lindita po ashtu ka dalë të shes qilimat që i end me shumë kujdes prej 20 vitesh në të zgjaun e saj. E kam që 14 vjetë që e kam marë si zanat dhe e ushtroj vetë për që. Janë punime unike, por për to ka pak interes. Se këto kushtojnë, janë punime me dorë, nuk është malë turku që është i lirë. Festa me gëzime të hallet e shqiptarve zgjati përgjatë gjithë ditës, por kulmoi me një koncert në qendër të Tiranës, ku bën pjesë edhe këngëtar të njohur ndërkombëtarisht.